Zoti Blendi Gonxha është drejtori i drejtorisë përgjithshme shërbimeve transportit rrugor në vendin tonë. Ai ka ardhur sot në studio për të folur pak për disa prej shkaqeve dhe pasojave të aksidenteve në vendin tonë. Është bërë një analizë pra e shkaqeve të aksidenteve dhe të shikojmë se çfarë rezultate ka nxjerrë ajo. Gonxha, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit që më ne. Ne në fakt e kemi ngacmuar pak dhe publikun, e kemi bërë pak pjesëmarrës në temën e bisedës sot në për të folur për aksidentet dhe shkaktarët kryesor, paktën sipas tyre, secili është mendimi që ata kanë dhe për shembull po lexoj vetëm disa prej komenteve që na kanë ardhur në Facebookun aty CNN. E para thot për shembull ndajimi janë rrugët, e dyta shoferët dhe mënyra se si ata I japin makinës, dikush tjetër thotë shpejtësia pa e pa kontrolluar, mos respektimi rregullave, ndërgjegjësimi që njerëzit kanë, dhe natyrisht një pjesë I vë dhe fajin dhe mënyrës se si dikush e ka marr patentën dhe sa I informuar është. Përdorimi I telefonit mund të dalloj aty. Ndërtimi alkooli, droga, thotë përdorimi I telefonit janë faktorë që përbëjnë mbi 90% të rasteve të aksidenteve. Po këto janë opinionet e njerëzve edhe bazuar në kronikat e lajmeve, gjëra që kanë parë dëgjuar pra por e shikojmë që interesi shumë I lartë, zoti Gonxha, mbi temën në fjalë, shumë njerëz, të gjithë kanë një opinion, gjithashtu. Çfarë tregoi analiza juaj e shkaqeve të aksidenteve rrugore? Atëherë, kjo nuk është një temë vetëm shqiptare, ne jemi njohur vitet e fundit, dekadat e fundit me këtë plagë, po themi të çdo shoqërie që janë aksidentet rrugore dhe fatalitetet ose plagosjet me pasojat që vijnë prej tyre, kemi 1.35 milion njerëz çdo vit në botë që humbin jetën. Çdo 24 sekonda një njeri humb jetën në një aksident rrugor, pavarësisht se drejtues mjeti, pasagjer apo këmbësor në rrugë. Dhe për këtë arsye, ky është një shqetësim I madh kudo. Mendohet që është rreth 520 miliard dollar kosto konkrete dhe sociale në botë çdo vit, pra është një gjë që gjithë bota e ka shumë të rëndësishme. Të lidhur me shumë faktorë. Në Shqipëri natyrisht ka faktorë të ndryshëm nga atje për shembull natyrisht shpejtësia është e para, e dyta është mungesa e ripit, këtë duhet ta mbajmë gjithmonë në mendje sepse shpëton shumë jetë dhe e treta është jetë e humbura pra. Po, dhe e treta arsye është alkooli në botë. Tek ne kjo gjë varion dhe në varësi të masave që janë marrë vitet e fundit për alkoolin, alkooli ka ardhur në zbritje. Ripi tek ne nuk ka qenë arsye kryesore siç është në botë sepse shpejtësitë tek ne nuk janë aq larta sa në botë, por ndërkohë studimet e fundit thonë që shumica aksidenteve bëhen në afërsisht brenda 2 kilometrave nga shtëpia, dhe nuk duhet ta nënvlerësojmë rrugën e njohur, një rrugë afër shtëpisë apo rrugën urbane, rrugën e qytetit, ku 90% e aksidenteve pra bëhen në këtë një provë interesante distancë nga shtëpia. Është kjo nënvlerësimi pra kur je afër dhe je më ngadalë. Sepse mendojmë që e njoh këtë rrugë edhe nuk më gjen gjë. Por shikoj që goditja e një mjeti me 40 kilometra në orë ishte një sikur ky mjet të hidhej të lëshoj pingull nga kati 5. Do të imagjinosh se çfarë goditje do kishin makinë që lëshohet me hund nga kati 5 I një pallati dhe kjo është 40 kilometra në orë kur përplasesh. Ne kemi një karakteristikë tjetër që e bën që duhet të rrisim shumë ndërgjegjësimin që është pjesëmarrja e këmbësorëve në aksidente, pra kemi shumë fatalitete lëndime dhe aksidente me këmbësor ndryshe nga vendet e Bashkimit Evropian, jemi në 11% më shumë në këtë aspekt. Ashtu si kundër kemi 17% më shumë të aksidenteve në zona urbane, pra kjo të regon që ne jemi me prurjet e mdha, se ne themi që ikim, po ikim njerëzit nga vëndi, po ne në fakt kemi një gjurulldi të papar gjithë ditën në qytetet kryesore tona. Kjo të regon që ne ende nuk kemi kulturën e dur në respektimin e vendeve ku duhet kalojmë rrugën, në mënyrën se si ne qëndrojmë në rrugë ose lëvizim në rrugë, kemi shumë pedalues të cilët po shtohen, të cilët ata duhet të jenë pjesë e këtij edukimi masiv dhe për këtë arsye në këtë vit jo për thjesht për institucionin, por për informacion në këtë vit për herë të parë, për 2020-ën që lam pas, megjithëse në pandemi, kemi për herë të parë një sektor të edukimit dhe të projekteve speciale, kemi njerëz dedikuar. Kemi 10-10 klipe, evente, të gjitha këto janë të domosdoshme, së bashku me Ministrinë e Arsimit po mundohemi që të shtojmë orët e edukimit të detyrueshëm në shkolla. Po, aktivitetet që keni ndërmarrë dhe gjithë projektet pra që ne po bëjmë, qoftë ato online, qoftë ato me pjesëmarrje direkte, ku pandemia na ka penguar këtë vit, që kaloi ka shumë rëndësi, pra edukimi ka shumë rëndësi. Si ka qenë 2020-a, sepse është një vit i cili paktën kam përshtypjen që në lëvizje në rrugë do ketë qenë më I pakët apo jo, duke qenë se njerëzit kanë qenë shumicën e kohës në shtëpi. Nuk ka pasur një ndikim të madh në përgjithësi në gjithë rajonin dhe në Shqipëri nuk ka pasur ndikim të madh, sepse në muaj që ka pasur kufizim, ne jemi pasuar nga muaj të një lloj lirie anormale, të një lloj lëvizje anormale në rrugë, e pas shpejtësitë ndan në rrugë, e pas njerëz të cilët kanë qenë në një moment krize dhe stresi të pa zakont, edhe na ka bërë çudi që edhe në momentet me rrugët më bosh, ne kemi pas aksidente nga më të vështirat, sepse ka pasur një çoroditje në përgjithësi për lëvizjen. Në përgjithësi dhe vetë rruga është më e sigurt kur ka prezencë, kur ka
edhe kontroll, por kur ka dhe prezencë. Pra nuk kemi vënë re një rënje të ndjeshme të aksidenteve për shkak të 2 muajve të kufizimit. Shikojmë për shembull këtu drejtuesit e rrugëve, aksidenteve rrugore, pra 1.105.000 si bie. Ktu është që sot ne kemi në krahasim me vitin 2010 86% më shumë drejtues mjeti të patentuar. Dhe kurba është interesante që megjithse kemi një rritje kaq eksponenciale të drejtuesve, kemi një kurbë rëndëse të fatalitetit që është pjesa e fatalitetit, ndërsa bluja është numri i patenteve. Po, pra kudo në botë të shifra ponderohen në mënyrë që të kuptojmë realisht që ka progres, pra ka optimizëm, ka kulturë, vjen dhe vetë me kalimin e viteve, po dhe me masat e shtuara që janë bërë. Ktu kemi rënien e indeksit të vdekshmërisë në krahasim me vitin 2010 me 67% për numër mjetesh. Pra, domethënë aksidentet llogaritën për numër drejtuesit dhe për numër mjetes. Po ashtu po të kalojmë ke slajdi tjetër. Po, me radhë të shikojmë ato. Pra, kemi një rënje, pra po themi që në 10 vjetët në dekadën e fundit shqiptarët e ngasin më mirë makinën se sa 10 vjet më parë. Po, dhe jemi në krahasim me rajonin i cili dhe ai është i vonuar në lidhje me automotorizimin, po jo sa ne, jemi mjaft më mirë, jemi më pranë nga të gjithë vendet e rajonit me Bashkimin Evropian dhe me Gjermaninë që është modeli jon në këtë aspekt dhe kemi një rënje për 67% të aksidenteve që është më e madhja në të aksidenteve të përgjithshme flas, ndërsa në aspektet e fataliteteve objektivi që ka qenë për të kapur 50% nga viti 2010, ne jemi në 49% në fund të vitit 2020 që tregon ndërkohë që mesatare e vendeve të BE 27 pa Anglinë është 21%, ndërkohë që rritja jon pra përmirësimi ynë ka qenë gati 50% dhe ne kemi kapur objektivin. Si shpjegoj, pra, ti e logjikon që ne kemi qenë shumë keq në vitin 2010, natyrisht që nuk mund mos ta themi këtë gjë. Por është i progresit, të gjitha vendet e tjera po e analizojnë që me këto rrugë, me pak a shumë, si më thënë, gjeografikisht me këtë territor dhe me këtë rritje të jashtëzakonshme të mjeteve që isha dhe slajdi tjetër atje i numrit të mjeteve, gati 670.000 mjete të regjistruara, pra jemi edhe atje në nivele shumë të larta me gati 70% më shumë mjete se sa ç'kishim patur. Se sa ç'kishim patur dhe ndërkohë dhe aty në raport me mjetet ne kemi një rënje drastike të po ta ponderojmë të aksidenteve dhe të fataliteteve në raport me rritjen e mjeteve. Vetë 27 kishte vënë detyrë vetes që ta ulte me fataliteteve në 50%, nuk ja dolën, ata arritën 21% më pak. Por që ne patëm në krahasim me vitin e kaluar, jo, në krahasim me vitin 2010. 2010, pra 49% më pak viktima në rrugë. Llogaritë gjithmonë statistikat e aksidenteve gjithmonë duhet të jenë mbi jo vetëm jo disa mujore, duhet të jenë disa vjeçare, në mënyrë që të kuptosh për politikën e saj. Përveç përgjegjësisë që kanë drejtuesit e automjeteve mënyrën se si japin dhe nëse i zbatojnë apo jo rregullat e qarkullimit rrugor. Ju vetë keni nxjerr mangësitë tuaj, gjëra që mund të bëhen më mirë, qoftë në sinjalistik apo në nivelin e rrugës apo ku do të natyrisht nuk kjo çështje, kjo temë, kjo kauz nuk mund të ketë dot një faktor, nuk diskutohet që këtu janë gjithë brenda, përderisa shkojmë deri tek Ministria e Arsimit, që në kopshte, që në çerdhe, që të vegjël, që në familje, që në, si më thon, në shoqëri. Kudo ku banojmë, edukimi për sigurinë rrugore është një gjë që i përket të gjithëve. Ne po punojmë dhe analizojmë jo vetëm ato që ne pra shërbimet dhe aspektet ndryshme të kualifikimit, të dëshmive, të drejtuesve të mjeteve apo të kualifikimeve të ndryshme, për shembull, vlen theksohet që kemi përsëri një rënje me 18% nga viti i kaluar i të sapo patentuarve të përfshirë në aksident. Ne në 2020 kemi vetëm 1 në 6250 të sapo patentuar i cili ka qenë i përfshirë në aksident. Jo gjithmonë është ai shkaktari, por që ka qenë i përfshirë në aksident. Kjo është një shifër shumë premtuese dhe ne analizojmë me kujdes çfarë ndodh me sapo patentuaret. Kemi nën moshën 24 vjeç një rënje me 34% të pjesëmarrësve në aksidente. Dhe po ta vëmëren në statistika dhe këtu edhe këtë e keni në grafikën atje që është shumë shpresdhënëse që të rinjt, më të rinjt, ata që sapo marrin patentë dhe i dalin në rrugë, po ama është edhe një fakt, jo vetëm se ndodh vetëm në Shqipëri, janë gjithmonë më të kujdesshëm se janë pa eksperiencë. Ne duhet merremi shumë me moshën mbi 40, mbi 45, mbi 50 dhe sidomos me moshën 50-60 ku kemi numrin më të lartë dhe më të rënd të aksidenteve, të cilët janë ata që kanë sigurinë më të madhe shpesh, janë ata që kanë gati 30 vjet që kanë marrë patentën. Janë ata që shpesh mendojnë që mund të shkojnë në shtëpi se e din rrugën edhe të pirë, që mund të bëjnë çdo gjë në timon edhe në përgjithësi njohje tarafi shqiptar. Domethënë duhet të kemi parasysh që ne jemi çik më kur bëhemi burra mendojmë që mund të bëjmë çdo gjë. Absolutisht, po më jemi tek burrat. Na gëzon fakti që femrat ka rënje të ndjeshme me 27%, 30% dhe lëndime dhe fatalitete. Flasim pak për këtë pra, se nëse do donim ta provokonin publikun me pyetjen tonë në Facebook, do ta kishim bër nëse shkaktojnë gratë apo burrat aksidentet në rrugë dhe pastaj do kishim shumë përgjigje e dinim.
Megjithatë nuk e bëjmë atë, zgjodëm të flasim ndryshe. Ama shikojmë këtu që femrat janë përgjegjëse për 28% të aksidenteve, ndërkohë që meshkujt janë përgjegjës për 72% të aksidenteve. Kjo vjen edhe për shkak se ka më pak femra me Dakor. Me leje drejtimi, por slajdi tjetër është pozitiv që tregon që janë ulur ndjeshëm fatalitetet dhe lëndimet e femrave, qoftë ato shkaktare, qoftë ato pjesë në aksidente, që është ky këtu, që është me rëndësi dhe jo në çdo vend kemi pasur këtë progres. Kjo tregon që edhe femra, pra gruaja në makinë ose një vajzë rënë në makinë, sot ka një kujdes shumë herë më të madh. Natyrisht që ne kemi probleme të mëdha, unë e nisa në fillim me ripin e sigurimit, tek femra ne presim më shumë. Tek gruaja, nëna ne presim më shumë sepse jo vetëm në familje, jo vetëm me fëmijën e saj, por edhe në kabinë duhet të jetë model për sa I përket sedilëve të pasme, fëmijëve. Ne shohim sot shumë nëna që kanë fëmijët në këmbë në makinë ose në sedilin e parë të palidhur ose që mbajnë fëmijën në sedilin e parë dhe buri jep makinës. Është një moment që domethënë duhet fatkeqësisht duhet ndodhin ngjarje të rënda që ne të mësojmë në gjithë botën kemi kaluar në për të, masat po shtohen, për shumë në kodin rrugor në paketën e miratuar në qeveri, presim në ditët që vinë që të miratohen komisioni parlamentare masat për rritje të gjobave për rasin e alkoolit, për rasin e mosvënies së ripit, për hutimin makinë, për celularin. Kjo pjesa e penalizimit, po pjesë të edukimit? Edhe kjo është për shembull, në rast se do të bllokohet patenta kësaj me këto ndryshime, pra kësaj here do duhet jo vetëm të vish për një ritestim, por ne do të çojmë përsëri në autoshkollë. Që do thotë do jetë një kosto e lartë për xhepin e atij qytetari që do ja ketë bërë balë. Po themi edhe që do ketë bllokim patente, sepse sot ata vinin bën një test, mund të ishin mirë, në testin që vinin dhe dalin prapë në rrugë. Rruga për ta rimarr patentën do bëhet pak më gjatë me ndryshimet që propozojmë kot, sepse jemi detyruar që të merrem edukimin edhe 30 vjeç, edhe 40 vjeç, edhe 50 vjeç. Normat e sjelljes kanë shumë rëndësi. Shpesh i harrojmë, shpesh i ignorojmë dhe bëhemi shkaktarë të aksidenteve shumë të rëndësishme. Shumë në fakt është edhe edukimi tek brezat më të rinj apo jo, që ata do të bëhen nesër shoferët e të ardhmes. Ju do të zhvilloni aktivitete në lidhje me këtë apo jo? Po, ne kemi zhvilluar shumë aktivitete, kuptohet para pandemisë ishim më aktiv, tani jemi më të kujdesshëm, këto janë disa prej tyre. Shkollat janë duke me zipritur që ne të shkojmë afër tyre, bashkëpunojmë me policitë bashkiake, po edhe me policitë rrugore. Ofrojmë materiale cilat janë, po themi, blerë, janë ndërtuar projekte, është investuar nga DBSHTR për herë të parë në vitin e kaluar dhe do vijojmë me seriale televizive cilat po bëhen gati, me tutorials, me udhëzusa vizual që të jenë sa më e lehtë, me lojra të ndryshme, me ape, në mënyrë që të jetë sa më interaktive me fëmijët që të vegjël dhe të krijojmë një garë për sjellje të mirë që të vegjël, duke bashkëpunuar edhe me klubin automotorizimit shqiptar që është ACA në Mosgaboj, me Autoklub Albanian, pra me shumë organizata tjera, botime, manuale, simulime në platforma të ndryshme në webin ton, për të krijuar një vedije, për të krijuar një ndërgjegjësim i cili të jetë sa më didaktik, sepse njerëzit sot duan shëmbujt, duan për shembull të njohin kabinën, të njohin një sjellje në rrugë, duan të vijnë. Pra krijojnë situata ku nesër ata mund të gjenden edhe. Dhe për ne ka qenë shumë e rëndësishme pjesa e kthimit të vëmendjes edhe nga media, edhe nga ju, sepse kemi vënë re që ka raste, biles ka raste edhe të dënueshme të shëmbujve negativ. Një rast ka qenë me një speaker të njohur e cila në Kosovë kthehet në autostradë në rrugën me një drejtim dhe i bie për të dalë në një exit, pra kemi bërë dhe shkresa, spote, klipe, denoncime, të cilat janë konkrete me njerëz dhe duhet ta kuptojmë gjithë që media ka shumë rëndësi. Çdo gjë që ne bëjmë në kabinë dhe na shohin, çdo gjë që bëjmë në kabinë dhe na shohin në televizion, apo pa le pastaj një publik më i gjerë, ka shumë rëndësi sepse lëm gjurmë në. Po, jo, është edhe ligjërisht e dëmshme, kam përshtypjen se do të unë pash më fal, se po të presim se me gjitha këto prap gjem që ka ende të çmendur në rrugë, që ishte ky rasti që patëm tek ambasada italiane. Jemi shumë pranë në shkruzimin atje, ku ne kalojmë shpesh në këto raste. Dhe unë përshkoja vetëm pak ditë pas kësaj, Blendi, po themi 6 apo 7 ditë pas kësaj, këti rasti, një tjetër tip, fatmirësisht askush nuk u aksidentua, për tek libri universitar. Edhe ai doli në krahun e kundërt, pra përballë, dhe me sa fuqi kishte, një makinë me mjet fort motorik sportiv, me zhurmën e lemeritshme dhe e mori gjithën përpara derisa arritën kryqëzim. Dhe s'kishte kërkush që ti dilte. Ne janë raste pafundit. Do të çaje duke bërë, domethënë çaje duke, nuk e di, njerëzit që nuk mendojnë fare për. Kjo është një sfidë e madhe, unë përmenda vlerën
globale që parë natyrisht edhe në Shqipëri ka një kosto të madhe edhe sociale po edhe financiare, të mos harrojmë gjendjen e spitaleve, çfarë pëson një person ose familjarët e tij më pas, kosto shumë e lartë. Njerëzit duhet të fillojnë ta kuptojnë këtë gjë. Po nga ana tjetër shteti po reagon, ne kemi një polici rrugore dhe në përgjithësi policia po pajiset. Kemi pajisje, ne jemi duke nisur projektin e monitorimit të trafikut bashkë me policinë dhe bashkë me ARSH-n në gjithë vendin dhe në bashkëpunim edhe me bashkitë. Do jetë një qendër monitorimi interaktive shumë funksionale deri në informacionin për gjoba dhe me lexuese automatik të mjeteve të ndryshme të kategorive të ndryshme në vendet më të nxehta të problemeve të trafikut në Shqipëri. Në qytet ka shumë kamera, asgjë nuk I shpëton syrit të bashkisë përsa I përket dëmeve dhe gjithave. Kemi edhe kontingjente të cilat janë komplet të papërgjeshme. Personi në fjalë, nga informacionet që un kam marrë zyrtarisht, është një përsëritës dhe me legjislacionin aktual mund të gabosh dhe të shkosh prapë në rrugë, mund të gabosh shkosh prapë në rrugë. Me legjislacionin e ri që ne me ndryshimet në kodin e ri ti pasi ky, nuk do të ketë më të lehtë që të hypin në timon. Un uroj që hetimi penal që ka nisur ndaj ti të bëjt mundur që masat administrative të jenë tilla që ai të mos hypi për një kohë shumë gjatë në timon sepse është përsëritës shumë negativ në semafor 3 rrugë diçka tjetër 43 gjoba etj. Ai ka lënë shumë para për shkeljet e veta. Policia e ka bërë detyrën e vet, por ligji si më thon deri tani nuk ka pasur një arsyetim, po themi, një gjykim mbi personin. Ata dy kalimtarët e kanë bërë, Pietrit kanë përshtypjen se ata për ishte për këtë personin ishte të dur në botë tjetër. Meqenëse jemi tek koha, tek moti jo I qëndrueshëm, kam parë që keni nxjerrë dhe një lajmërim të Facebook-un tuaj që edhe të trasim vëmendjen sepse jemi në kohë jo të mirë edhe nuk është turp që nganjëherë na zë kjo pjesa në shqiptarët që tani unë di gjitha, ne I dim gjitha, nuk është turp që ti kujtosh qytetarëve që janë në timon të gjithëve. Edhe ne të ndejve të rriturve nuk na bën dëm fare, pa le pastaj që kemi një rini e cila ose jemi një vend me një automotorizim shumë të ri si mosh, pra kemi vetëm 20 vjet që përdorim masivisht automjetin dhe jemi duke pra ne ndërkohë shkojmë disa prej rregullave që ju keni si thua I keni kujtuar për kujtojmë vazhdimisht edhe për këtë unë do ju bëja fire dhe juve të na ndihmoni më shumë për sa I përket transmetimit të tyre pra siç po bëjmë tani në fakt Blendi unë ndoja të thosha pak më herët në atë përvojë që unë kam parë jashtë vendit është gjithmonë prezente, gjithmonë në radio televizionet e ndryshme ishin edhe bllogjet publicitare që kishin të bënin me sigurinë rrugore, kërcënimin që policia do të vërgjob, më thënë spotet mjaft interesante që të kujtojnë në këtë pikë ne jemi dobët dhe unë ju falenderoj, por ne jemi dobët, kemi një si më thënë presim, është kulturë e përgjithshme jona, presim gjithmonë që gjithë gjërat na zgjidhen nga një autoritet më I lartë, madhor, si shohim përditë nga në fakt shteti është natyrisht përgjegjësi kryesor për këtë gjë, por edhe shoqëria edhe gjithë kubëlqeza e mediat është Blendi dhe edhe një gjë të fundit sepse duke ditur që do t'ju kishim sot në studio, shumë teleshikues janë edhe një herë tjetër të shqetësuar për punën e kolaudimit. Nëse mund ta sqarojmë edhe një herë tjetër këtë, ju e keni thënë edhe një herë tjetër këtu në program të ne. Pra ata që kanë bërë kolaudimin brenda vitit 2020, pra nga janari deri në dhjetor 2020-s, për 2021-shën nuk ka nevojë ta bëjnë më, por do ta përsërisin atë 2022-shën apo. Tani zyrtarisht të gjithë ata që kanë një certifikatë të vleshme pa, që I bie ta këtë bërë në vitin 2020, kanë 3 muaj shtesë në certifikatën e tyre në AFAT, pra plus 3 muaj shtesë automatikisht mbi datën e skadencës. Okay. I kanë nga pandemia. I kanë me aktin normativ I cili u miratua edhe në parlament, pa, që është një kohë e kthyer sepse makinat e tyre nuk u amortizuan në vitin 2020, aqsa po themi do ishte amortizimi vjetor. Në qeveri kaloi paketë në dhjetor, paketa që u përmenda ndryshime në kodin rrugor, ku brenda tyre është edhe afrimi dhe përputhja me direktivën e re të Bashkimit Evropian, që na jep në mundësin që me miratimin në parlament të njoftojmë qytetarët edhe për ndryshimin e dytë. Që është miratuar ende, po është në plan, pra këtë po thoni. Për ne është një fakt I kryer, sepse ne keni bërë pothuajse në qeveri dhe është një gjë që është krejtësisht formalitet. Nuk pritet që të ketë pasur. Dhe ne mendojmë që me ato ndryshime do shkojmë në nivelin që çdo 2 vjet makinat e vjetra, çdo pas 3 vjetë është në komisionin parlamentar këtë ditë, besoj që brenda o fundit janarit on të shkruaj sepse ata që e kishin në zëmë janar janë mbuluar nga kjo shtesa të mujore janë të mbuluar janë të gjithë mbuluar dhe sapo ti kapi detyrimi për të ardhur në kolaudim me siguri do të njohur me ndryshimet e reja dhe ne do ta bëjmë gjë në kohën e duhur në kohë punojmë fort që të hapim shërbimin po bëjmë përditësime po kalojmë në pajisjet gjeneratës 10 situata me kolaudimin do jetë
pikërisht prej përputhjes së direktivave të Bashkimit Evropian, duhet bëjmë një shërbim më të mirë që do t'i japim mundësinë të vish një herë në 2 vjet. Kështu që po punohet me softet, me programet dhe me pajisjet. Kjo vetëm për kolaudimin që mbas 2 vjetësh, por ama taksa do të paguhen për vit. Taksa do paguhen gjithmonë, do të sofistikohet mënyra e pagesës online, të gjitha sistemet tashmë janë të DBSHTR-s dhe nuk do ketë më po themi radhë rezervime jashtë sistemit shtetëror. Do jetë një sportel, do jetë e mundshme që të paguash online edhe vetë kolaudimin. Të shkosh atje dhe mos kesh nevojë të marrësh atë letrën që merre për vërtetimin, sepse ne duke qenë të ndark, pa komunikim sistemesh, kemi pas vështirësime me SGS-n. Kjo gjë nuk do jetë më. Do të vetëm po do të shkruaj një merrni një cop karton në vitë rajoni 4 dhe pastaj shkruaj në autostradë. Dhe ajo që është më rëndësishme aty ku nuk do ketë, kemi thënë aty ku nuk do ketë mundësi të bëshë dorë, aty ku nuk do ketë në territor prezencë, aty ku do ta shohim të arsyeshme që duhet jemi pranë qytetarëve, ne do jemi të lirë. VKM-ja 153 rregullore kodi rrugor është fleksibël, jep drejtë dhe subjekteve që mund të licencohen në këtë drejtim. Pra aty ku ne s'do investojmë dot vetë, bie fjala, ku do në Elbasan mund të bëjmë një kolaudim tjetër me një bashkëpunim, një të tretë me një që do ti që do të kapin gjithë kushtet. Pra numri 1 është mos ketë radhë, numri 2 është që kontrolli të jetë vërtet cilësor, sepse SGS-ja vërtet kryen shumë kontrole, po cilësia lindë për dëshuruar, sepse numri ka qenë një jashtëzakonshëm për mundësitë që SGS-ja kishte. Ne duhet ta balancojmë të nivelin dhe mos kemi asnjë kompleks, ta bëjmë të gjithë me subjekte të ligjshme, po themi që posin kriteret të tjera. Megjithatë, DBSHTR-ja për këtë moment i ka të gjitha mundësitë me pikat që ne po rihapim dhe duke qenë se afatet ndryshojnë, ne mendojmë që vetë radha në total do jetë gati gjysmë për gjysmë më liruar që nga viti që jemi në studio. Shumë mirë, shumë mirë. Shpresoj të kemi qenë dobishëm në fakt me këtë intervistë që zhvillua me zotin Konxhë. Faleminderit që ishit me ne.